cam vedem tese. Vedem tese. Da. Cui ne ducă școala? Să ju ka penalizuar kjo? Sepse Maqedonia ka qenë pa tesë më herët. Po kjo është bërë për gjithë shtetin. Do të bëhet reciproke, siç ne bëjmë, do të bëhet, siç ne kemi, do të kemi dhjetë monedë, më dhjetë mënyrë. Pra ju po thoni që edhe ne të mos lejojmë. Po pse do lejmë? Ne s'kemi problem, siç ne do, siç e bëjmë ato do të bëjmë ato. Do të ndryshojmë për fundin e Shqipërisë, nuk është drejt. Keni qenë në ndjenjë të rregullit të ri që është vendosur? Po. Dhe jeni pa isu, me? Si që shqipë. Si ju duket kjo regull? Po regull si një bolë. Keni qenë të detyruar, apo? Jo, më kam po vetë. Ju po shkoni drejt Maqedonisë? Po. Keni qenë djeni me regullin e ri që është vënë? Po, kemi qenë. Pra, jeni vaksinuar, apo keni PCR? Kemi PCR. Si ju duket kjo regull? Jo, i mirë, jo normal. Ju penalizon? Pa tjetër që po. Jo, s'kam qenë djeni. S'ke qenë djeni për regullin e ri? Jo. Dhe jeni pa isu me PCR? Ta, kam marrë bilës shumë, më vetë, si në asë në vidi e fare, po të është ta kemë në vidi. Si u duket kërë regullë i ri? Dhe shi regullës, ashtu si për gjithë edhe për neve. Sajtë hojtë? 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 Sajtë hojtë?